Mundur do copimi, por mundet filloj edhe bashkimi. Me këto fjalë nisin e Londër, inspiruesi aleancës kuqezi Kreshnik Spahiu fushatën e saj 1 milion kuqezi. Kjo fushat synon që për 100 vjetorin e pavarësisë të bëjnë 1 milion aktivist të kësaj aleance dhe ajo të shndrohet në lëvizje popullore mbarkombëtare në trojet etnike dhe diaspor. Disa qindra emigrantë që jetojnë dhe punojnë në Britani u tubuan në qendër të Londrës në aktivitetin e aleancës kuqezi. Në tubim Kreshnik Spahiu reagoi shumë ashpërndaj censusit që u publikua nga qeveria shqiptare, duke thënë se është i turpshëm reagimi grekëve 2 ditë përpara publikimit. Dhe qeveria e Tiranës duhet të përgjigjet pse informoi Greqin para shqiptarëve për rezultatin. Kundër regjistrimit i cili e nxori popullin shqiptar 2 milion e gjys banor. Kombin më të madh në Europë. Shqiptarët janë më shumë se serbët, janë më shumë se malazezët, janë më shumë se maqedonësit, janë më shumë se bosnjakët, më shumë se slovenët, më shumë se kroatët. Dhe këtë regjistrimit turqëm e nxjerr më pak dhe numrin më të vogël në Ballkan. Turp atyre të cilën e serviran, turp atyre që e gatuan, turp atyre që e ekzekutuan. Aksioni abetare në çdo familje të emigrantëve po zhvillohet masivisht në disa qytete europiane për ndërgjegjësimin e prindërve emigrantë që të mësojnë gjuhën fëmijëve të tyre. Së shpejti Aleanca Kuqezi do të udhurojë shqiptarëve një program me ëndrat e Ismail Qemalit dhe Adem Jasharit për një Shqipëri kuqezi largë dhe ndryshe nga ata që tradhtuan këto ideale, deklaroi Kreshnik Spahiu këtu në Londër. Aleanca Kuqezi ditë më parë reagoi ashpër kundër deklaratës së kryeministit Berisha, i cili u shpreh kundër bashkimit të Shqipërisë me Kosovën. Qindra emigrantë u regjistruan anëtar në fushatën 1 milion kuqezi dhe ndërmjet tyre dhe boksieri i njohur shqiptar me banim në Londër Kreshnik Qato. 200 shqiptar nga Londra do të udhtojnë në Tiranë në maj në kuvendin mbarkombëtar të Aleancës Kuqezi, ashtu si dhe qindra emigrantë nga gjithë Europa. Më pas Aleanca Kuqezi dhe aktivistët e saj në Londër u tubuan në bulevardin Regent Street të kryeqytetit me flamuj kuqezi dhe simbole kombëtare, një veprim sensibilizimi dhe promovimi të vlerave historike të shqiptarëve. Arben Manaj, Top Channel, Londër.